Çdo vit nga Universiteti i Korçës dalin me qindra të rinj dhe të reja excelent. Shto këtu dhe studentët të cilët vinë nga universitetet e tjera. Pyetja që kam unë për strukturat e qeverisë lokale për bashkinë Korçë është fare e thjesht. Sa nga këta student excelent janë punësuar në administrat, janë punësuar në miksi, janë punësuar në arsim. Unë them që as pak ose fare. Të rinjtë excelent ju duhet të përballen me pashallarët lokal. Ju duhet të përballen me ignorancën dhe mediokritetin. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi, së bashku me deputetin Ilir Pendavini, merren personalisht me çdo punësim në qytetin e Korçës. Gjithashtu, dhe strukturat e bashkisë, funksionarët e bashkisë, me në krye Sotiraq Filan, organizojnë projekte të ndryshme që në thelb janë boshe, gjatë me për inovacionin dhe punësimin, ku fitues në këto projekte janë fëmijët e tyre dhe të afërm të tyre. Kjo ndjen pronësie mbi qytetin, po e vret shpresën. Korça është kthyer si një showroom me magazina boshe ku nuk ka asgjë për të ofruar për të rinjt dhe të rejat excelentë.